Miq dhe ju dashamirës të shumë të sportit, mirëmbrëma. Pas një pauze 2 javore për shkak të impenjimit të skuadrës sonë kombëtare në ndeshjen kualifikuese kundër Armenisë, rikthehet Superliga shqiptare me ndeshjet e javës së 29 të saj. Është bërë interesante situata, sidomos në kreun e renditjes. 4 nga 5 skuadrat e kreut kanë fituar në javën e fundit të Superligës. Për këtë dhe të tjera argumenta do të flasim në mbrëmjen e këtij emisioni. Tëftuar, kam tre kolegët e mi gazetar, i prezentoj ata duke filluar nga Jeton Rexhmati, mirëmbrëma Jeton, dhe mirëseret në studio, Oert Ulqini, mirëmbrëma Oert, dhe mirëseret në studio, dhe Leonida Musaj, mirëmbrëma Leonida, mirëseret në studio. Mirëmbrëma. Jeton, përpara se të filloj bisedën me ju, ju rikujtoj edhe njëherë edhe të rishikuesve rezultatet e javës së 29. Elbasani Kuksi 0-4, Partizani Apollonia 1-0, Flamurtari Tirana 1-2, Laçi Skënderbeu 1-0 dhe Vllaznia Teuta 1-0. Jeton po e nis nga humbja e Skënderbeut në Laç. Pas 12 rezultateve pozitive, 9 fitore dhe 3 barazime, më në fund Skënderbeu ndalet në Laç. Nuk arriti të shfrytëzojë madje asë përsi numerike dhe në fund ndëshkohet nga një eurogol i Sevgjinit. Sa mund t'i kushtoj Skënderbeut kjo humbje në objektivat e këtij ekipi për titullin kampion? Po të shikojmë tabelën e renditjes më natë, jo i kushton, por të themi deri diku i rëshkiti këmba dhe goxha, pasi afrohen shumë si Tirana apo dhe Partizani, ndërkohë që nga Kuksi parkalohet. Gjatë ndeshje Skënderbeut me Laçin ishte ndeshje ku pjesë më të madhe dominoi Skënderbeu, falë dhe përsisë numerike që kishte. Nga fundi pjesës parë do më ndoli shqeta me karton kuq, ndërsa në bas minutës 70, do më ndes minutës 80 lagot dhe një letar tjetër. E Skënderbeu nuk arritë të shfizoj e përsi në mërike si dhe lodhin që kishtë gjatë kësaj ndeshje ekipi Laçit. Por, du të të themi që edhe Laçit bëjnë ndeshje shumë për shumë të mirë dhe shumë të mirë organizuar, falë dhe trajnirët që është për mua ndër trajnirët më të mirë të sungu. Gjithë lojës, Skënderbeu ishte në kërkim të golit, ishte në kërkim të avantazhit, duke shfrytëzuar dhe përsinë që kishte, por dhe Laçi ditë të mbrojë shumë mirë dhe të organizojë në disa kundërsulme. Në minutat e fundit, kur të gjithë prisin, gjatë minutat e fundit, kur të gjithë prisin që Skënderbeu të shënonte, pasi ishte në përsi me dy letarë, më shumë, atë vjen surprizën nga Laçi i cili shënon, se vjen një euro gol nga gjithë dënimi. Dhe ajo, ky gol, Riksen Kukshin në kryet e tabeles, por rifut në lojë dhe afron shumë si Partizanin dhe Tiranë, të cilët bën detyrën duke fituar në ndeshjet respektive. Leonida, situata në kreun e renditjes është bërë vërtet shumë interesante. Ngjeshja e skuadrave është bërë tillë që është e vështirë të paktën për tre skuadrat e para të parashikosh se cila prej tyre do të jetë kampionja e re e Shqipërisë. Në këndvështrimin tënd, si e shikon të ardhmen e këtyre skuadrave në javët e mbetura të kampionatit dhe cilin sheh si faktorin kyç që do të bëjë diferencën në luftën e këtyre skuadrave për objektivin primar titullin kampion? Në fakt, më natë janë 4 skuadra të cilat pretendojnë titullin kampion, është Partizani, është Tirana, Kuksi dhe Skënderbeu, pavarësisht hapit gabuar që hodhi 2 ditë më parë në fushën e Laçit. Por gjithsesi është vetëm një pikë larg kreut dhe gjithçka është e hapur për të katra skuadrat, jo vetëm për Skënderbeu, pavarësisht rezultateve të fundjavës. Unë mendoj se titulli kampion do të vendoset nga përballjet direkte që skuadrat e kreut, të paktën katër skuadrat pretendente, kanë me njëra tjetrën, si Tirana me Partizan. Tirana Partizani është luajtur faktikisht, por është edhe një ndeshje për të luajtur. Skënderbeu Tirana, Kuksi Skënderbeu apo edhe për plasit pra bat për bat me njëra tjetërën. Situata është, si që përmendë dhe ti në fillim të emisionit, në prezentim pra në hyrje, është tashmë është dramatike për këto 4 skuadrat e kreut të paktën, dhe të tasi për këto sepse pjesët tjetër e ekipeve të kampionatit, thua si kanë zgjidur objektivat e tyre dhe nuk pritet më të ketë surpriza. Teuta ka e pozicionin në vendin e vetë atje ku ndodhet, është 7 pikë mban prej 4-5 javësh mban diferencë me Apollonin, e cila nuk po gjendë të rrugën e fitores apo dhe të rezultatet pozitive, të një të gjepa bënë në Elbasani, Vllaznia apo dhe
flamurtari, të cilat janë ekipet e fundit të tabelës, ekipet e nën mesin e tabelës. Pra janë ekipet të cilat as nuk pretendojnë qoftë ndonë se matematika ja u lejon që të ecin, por dihet teoria e tyre, një ndeshje humbasin, tjetër e barazojnë, prapë humbasin dhe mbas 4-5 ndeshjes rikthen tek një fitore e mundshme. Pra situata është dramatike për sa i përket 5 ekipeve të Pafuse dhe Laçi këtu, sepse është një ndër ekipet më të mira, duhet theksuar kjo, të kampionatit shqiptar, është një ndër skuadrat që po ka rezultate jo vetëm pozitive, por edhe rezultate të mira kundrejt pretendentëve kryesor për titull, siç është edhe Skënderbeu, Partizani, Kuksi, Tirana. Pra është skuadra që le të themi në një farë mënyrë kampionati, përveç se përballjeve direkte do të kalojë edhe nga Laçi. Mos harrojmë se luftohet edhe për shumë objektiva, luftohet për Europën, luftohet për titullin, luftohet për llogaritur këtu pastaj kompeticionin tjetër që është kupa, se do ndalemi pak më pas. Sigurisht edhe te Kupa e Shqipërisë, por përplasjet direkte do të vendosin dhe pa këtu e shikoni edhe ju edhe faktorin kyç që do të bëjë diferencë. Kyç drejt kyç, por edhe ndeshjet do të kalojnë nga Laçi, sepse Laçi është ekip që mund të përfshi punë të katër ekipeve që janë pretendente për titull. Edhe i ka prishur realisht. Edhe i ka prishur. Viktima në thonjse e fundit ishte Skënderbeu. Kupa e fundit me Skënderbeut që viktima e radhës së Laçit, skuadrës së tij. Pra skuadra e Laçit është skuadra le të themi më e mirë e kampionatit. Përgjatë dy fazave të fundit të kampionatit. Po jep një bukurinë të veçantë të kampionatit, sepse ne jemi mësuar që kampionati të zgjidhet që fazën e parë për fazën e dytë të tij. Titulli kampion. Edhe objektivat të skuadrave përkatëse. Pra këtë sezon ne kemi një kampionat i cili do shohim surprizat, do kemi të papritur deri në javën e fundit të kampionatit. Para se të kaloj te Erdi, po të shikojmë tabelën, domethënë 5 vendet e para në ndeshjet me themi ekipet më dobta, të cilët janë nga duke nisë nga Flamurtari apo Vllaznia apo dhe Teuta dhe Elbasani, gjithmonë që gjitha kanë fituar, gjithë ekipet domethënë e para kanë fituar me ekipet e fund tabelës. Domethënë këtu nuk themi nuk ka pas bluff, nuk është luetur bluffi. Atëherë, ai që mund vendosësh janë vetëm ndeshjet direkte. Dhe ndeshjet direkte në këto faza besoj, pavarësisht se Laçi është 8 pikë nga Kuksi, është ekipi i cili ka më shumë pikë kundërshtarëve në javët e fundit dhe themi ose më saktë në dy fazat e fundit. Dhe e ka dhënë tamam bukurinë në kampionatin dhe besoj që do jetë decisiv në vendosjen e sikur fiton titullin. Dhe është kampionati për mua në 10 vjeçarën e fundit më i bukur, pasi kemi 4 ekipe të cilat janë me një diferencë prej thjesht vetëm 4 pikë në renditje. Ojer, si e shikon BTE-n e Kreodrat? Janë 5 skuadra siç e that dhe dy kolegët. Jam shumë dakord me mendimin e paraportësve, vërtet është një kampionat spektakular për nga emocionet, së mos në pjesën e epër me të klasifikimit, pasi pjesa e poshtë është krejtësisht e lezuar me Elbasanin e traditave të mëdha krejtësisht të dorëzuar, dhe edhe me Apollonin e traditave të mëdha kam parasysh Apollonin e Majacit të madhë, e cila... Afrim Toles, një Apollonie e cila ka konkuruar edhe në Kupën e Europës, më imen një përballje me Auxerre-in e famshëm, skuadrën franceze. Por tek sa të dy skuadrat lavdishme të futbollit shqiptar janë në pjesën e ulët të renditjes dhe më vjen sinqerisht shumë keq. Më bëhet shumë qefi që një skuadër e një qyteti vogël siç Laçi po luan një futboll të madh. Them futboll të madh pasi luash me 9 lojtarë dhe të përballosh Skënderbeun, kaqherë kampion i vendit. Është karakteristike skuadrave të mëdha. Pam një Eurogol të Sevgjinin, një gol i rall i shënuar nga Sevgjini me shumë mjeshtëri që rall shihet në stadiumet tona. Një skuadër që përballoi mjaft mirë kundërshtarin dhe arriti të merrte maksimumin nga ky takim. Jam shumë dakord me fjalën e jetonit që lavdroi trajnerin Cungu për punën e bërë, por unë do të shoh edhe diçka tjetër, mos harrojmë që tek Laçi është investuar edhe puna një trajneri të madh dhursak siç është Stavri Nica, një ndër strategët më të mëdhenj të futbollit shqiptar. Njëkohësisht Laçi është bukuria e këtij kampionati, jo vetëm për fitoret e panumërta që arriti rresht, por edhe për faktin që ndali Skënderbeun, një skuadër që unë në këtë moment nuk e shoh aq të hetur si në vitet e mëparshme për titull kampion. Personalisht dua që Kuksi të dalë për herë të parë në historinë e tij kampion, pasi besoj se e meriton jo vetëm nga organika, kam mbledhur lojtarë të mrekullueshëm si Pero Page,
si Vilfor Hysa, si Hajer Zeqiri, apo edhe lojtar, si është Dursaku Albin Dosti, një ndër fantazistët më të mirë të kampionatit shqiptar, por edhe për faktin se Skënderbeu ka humbur nga organika lojtarëve të tij më të mirë, kam parasysh se largimi Pero Peç nga fanella e Korçarëve, por edhe largimi Nureddin Orelesit është një minus që po reflektohet gradualisht. Tashmë Kuksi ka matematikisht fatet e vetën në dorë, mund të dalë kampion. Dhe është edhe puna e mrekullueshme e trajnerit Artim Shaqiri, i cili si lojtar me kombëtarën e Maqedonisë na ka mrekulluar me golat pa numërta, por edhe në kampionatet më me nivel siç ka qenë Premier Liga Angleze. Tashmë po dëshmon se edhe si trajner është deri në këtë moment fituese. Pra, Kuksi për herë të parë ka fatet e vetë në dorë. Më vjen shumë mirë për Veriun, pasi gjithnjë kemi pas një dominim absolut të vllaznisë. Nëse Veriu sot përfaqësohet dhe krenohet me Laçin si hirusja e futbollit virior të Shqipërisë, por edhe me Kuksin, më vjen keq për vllaznin e traditave të mëdha futbollistike, vllaznin e Ruti Vatës, të Vukatanës, të Bërshemit, Zmianit, e cila pas largimit të trajnerit Baldo Rajneri tashmë ka marrë një fitore me shumë vlera, por do doja që vllaznia të jetë pjesë e elitës së futbollit shqiptar, sepse gjithnjë ka qenë një djep futbolli për vendin tonë. Është vërtet, po Tiranën dhe Partizanin, si e shënë në betejën për titullin kampion? Janë shumë pranë të dyja skuadrave, pra njëra tjetrës, por edhe me kreun. Janë dy skuadra legjendare të futbollit shqiptar. Janë vërtet dy skuadra legjendare, por në këtë moment Tirana nuk e shoh aq shumë të avantazhuar, nuk e di pse, por Partizani më duket më lart, jo vetëm në renditje, por edhe në organikën e futbollistëve. Partizani ka marrë lojtar me emër në Europë. Mos harrojmë që ka një stil të qartë loje, është Duro zëvendës trajneri kombëtares shqiptare në kohën e Oto Bariçit, një ndër strategët më të mëdhej, ka treguar dhe me Shkëndijen e Tetovës. Ka një modul të qartë loje, ka një pikë të fortë në mbrojtjes së portierit Alban Hoxha, ka mbrojtjes të nivelit, do thoja europian, siç është Cuculi, lojtar i kombëtares së Maqedonisë. Por edhe një mbrojtës tjetër që mua më pëlqen shumë si Ahmir Rahmani dhe doja sa më parë që deputonte me kombëtarën e madhe Kuqezi. Pra, shoh një Partizan që ka një mbrojtje shumë të fortë, por që godet me anë të kundër sulmit me Stefan Raçiç, një ndër lojtarët më të mirë të kampionatit shqiptar, i mëkot ka shënuar 11 gola dhe është i dyti mas Pero Peçit. Jeton, mos harrojmë se në mes është dhe Kupa e Shqipërisë, ku 4 nga 5 skuadrat e kreut janë në betejë për të fituar dhe këtë trofe të dytë për garancia në futbollin shqiptar. A mund të flitet për alianca dhe llogarinë këtë mes? Në këtë fazë, ku është kampionati, s'besoj të ketë alianca, pasi janë 4 ekipe të cilat lëvizin vetëm 4 pikë. Dhe sado alianca mund të bëjnë, njëri më të prish llogaritë të gjithëve, pasi janë shumë afër me pikë dhe nuk i dihet se cili do jetë, se po të kishin një diferencë apo po të kishte, ku diun, të themi 5 pikë vendi parë me dytin, mund të kishin të lërinë dhe që të vazhdon njëri në kupë tjetër nga kampionat. Po që të themi, shikosh Kuksin në vend parë dhe Skënderbeun në vend dytë. Dhe janë po këta dy ekipe që përballen në kupë. Atëherë për mendimin tim nuk do ketë as alianca as tolerime, por që secili dëm nga këta ekipe të kërkojë si kupën si kampionatin, pasi besoj kanë objektiva dhe nuk është e sigurt që të marrin njërin dhe do tolerojnë të tjetrin. Por pikërisht në këtë funksion mund të ketë llogari. Pikërisht për që Taka dhe Gjici janë në konflikt. Pavarësisht atyre, po mund më na shikoj. Janë ata? Janë sigurisht. Po nuk janë të tjerë me Skënderbeun. Mendohet se ty të tjerë në lojë për ta ne deri tani folëm se Laçi domun ka bërë një kampionat shkëlqyer dhe mund të prish llogaritë ku diun, se mund të prish llogaritë e gjithë tjerëve, pa sado që mund të bëjnë pasi Laçi ka bërë një kampionat shkëlqyer dhe pa themi pa kompromise, nuk ka të luar asnjë ekip. Kështu që besoj dhe jam i bindur më saktë se nuk do ketë të lërimë edhe në kupë. Për këtë pyetje do doja edhe mendimin e Leonidës. Leonida, a mund të ketë një aleancë apo llogarinë në këtë mes? Po, është ajo që tha jetoni Monada, nuk është çështje sepse nuk mund të lësh këtë Beo Kuksi, por Kuksi mund Tirana, po diçka e tillë dhe prishin gjithë llogaritë dhe nuk arrijnë objektivat. Një trofeu nuk është më i rëndësishëm, trofeu Kupës së Shqipërisë nuk është më i rëndësishëm se sa një biletë për në Europa League. Nuk luhet thjesht Kupa e Shqipërisë, luhet thjesht bileta për në Europa League, sepse një skuadra që fiton kupën e Shqipërisë kualifikohet automatikisht dhe pret një bilet për në
për në Europa League, për vitin, për sezonin e ardhshëm. Mos harrojmë se edhe finalistja e Kupës së Shqipërisë, nëse kundërshtarja e finalistes është kampione e Shqipërisë, apo rënditë e bie që pavarësisht nëse e merr apo jo Kupën e Shqipërisë, është automatikisht pjesëmarrëse në Europë. Jo, nuk e di. Këtu llogari do toja. Nuk e di të ketë një rregull të përcaktuar për këtë nëse kualifikohet edhe automatikisht edhe jo kualifikohet për në Europë. Nëse e besoj edhe nëse skuadra finaliste e njërës prej këtyre skuadrave është dhe njëkohësisht dhe kampioni e re e Shqipërisë. Megjithatë, skuadra finaliste, pavarësisht nëse e merr apo jo trofeun, automatikisht është pjesëmarrëse në kupën. Megjithatë, katër skuadrat si finalistë. Duke llogaritë që janë katër ekipet e kreut, të cilat po luftojnë deri në këto momente për titullin e kampion, kanë kryer investime të mëdha dhe pikërisht për të fituar titullin. Qoftë nga Tirana, qoftë Partizani, qoftë Kuksi, i cili ka bërë shpenzime maramance zoti Gjici, por gjithashtu edhe Skënderbeu, pavarësisht se ka ikur Orelezi apo i ka ikur dhe Peropeç, Taka, pra presidenti i skuadrës së Skënderbeut ka kryer investime të mëdha, siç është Fik Osmani, siç është Kris Evangeli apo siç është Marko Radas, ka disa lojtarë të cilët janë në nivele të larta dhe janë lojtarë me peshë në kampionatin shqiptar dhe për më tepër janë lojtarë me eksperiencë dhe janë lojtarë që kanë fituar edhe më parë titullin kampion. Janë lojtarë të cilët nuk mund të tërërojnë në këtë fazë, pavarësisht atij hapit gabuar të hedhur dy ditë më parë në fushën e Kurbinit. Por gjithsesi kampionati është i hapur dhe kupa nuk është shajë pyetja jote, duhet të pyetja jote që nuk mendoj se do të ketë aleanca kupa, nuk besoj se kupa do ta prishë kampionatin. Ndoshta do ndikoj pasi në mesjavë, themi Skënderbeun me Kuksin dhe në fund javë në kampionat luan Kuksi me Laçin dhe Skënderbeu me Partizanin. Ndoshta do ketë ndikim në lodhje apo në kujtim, ndoshta edhe në moral, sepse qisësi lodhja është e barabartë nëse është po, sepse katër ekipet nuk kanë pozicion tek llogaritë, sepse tek lodhja. Nuk besoj të ketë llogaritë. Llogarinë edhe nuk besoj të ketë, pasi është kampionati, është renditja e tillë që nuk lejon një ndeshje të prish gjithë llogaritë. Edhe besoj që do shkojë do marrë që e meriton. Megjithatë fakti që Skënderbeu nuk arriti të mund Laçin me 9 lojtar tregon që ka defekte manovra sulmuese e skuadrës së Skënderbeut dhe jam dakord që Nimaga, lojtari nga Mali, është një lojtar i mirë, një element i ri dhe me shumë perspektivë, por nuk mund ta bëj dot Nureddin Orolesin që ishte zot absolut i mes fushës së korçarëve. Ky është opinioni. Faktikisht në javën e ardhme Petro Lainka nuk është ditët e tij më të mira. Të pak muajve më parë. Në javën e ardhme Skënderbeu do të mungojnë 2-3 lojtarë kryesorë siç është Marko Radas apo Nimaga që do lidhë me Toto Kuq. Dhe mos gabofsha dhe Kris Evangeli. Po ka marrë kartonën. Për shkak kartonës, kështu që është gjithsesi organika e Skënderbeut është e pasur dhe nuk besoj se jo po do të bëjë diçka pas ka gjithë mungesa. Nuk është problemi se mungojnë lojtarë të gjitha reparteve. Është problemi se tekniku Josa do të ndërtojë nga para reparti mbrojtjes dhe reparti mbrojtjes Abazi më sa bajmë të Abazi më duket se nuk luan, por është tekniku Josa do ta formojnë repartin mbrojtjes nga e para dhe nuk ka aq shumë alternativa le të themi sepse nuk është as Real Madrid apo as Manchester United. Pra lojtarët janë lojtarë të cilët bëjnë diferencën në fushën e lojës dhe lojtarë të cilët në rast të mungesash janë shumë problematik për qoftë për teknikun por edhe për skuadrën. Nga organika besoj që po të shikojmë, besoj që Kuksi është ekipi që ka më shumë ka organika më të mirë. Qoftë në stol. Pa e shikoni edhe si favoritin kryesor për titull. Lojtarë të tillë të kalibrit si Dosti apo në mbrojtje si Dushka apo dhe Peçini që vinë në stol, do të thotë që kanë një organik gojja të pasur apo Hoxha i cili shkëlqeu vjet pjesë më të madhe të kampionatit ka nisë nga stoli. Ylli Hoxha. Që thot kanë një organik aq mirë sa besoj edhe formacioni i dytë do ishte gojja cilësor në kësaj pjesë në mos harrojmë që Dosti është një elementët më të spikatur, ka qenë edhe titullar tek ekipet përfaqësuese të moshave, por edhe tek miqësore sa e zhvilluar në San Marino ishte thirrur nga Giovanni Di Biasi, Albi Dosti, një ndër mesushorët më talentuar të kampionatit shqiptar. Po, domethënë tek Kuksi nuk është gjën hapësirë për fal organikës të pasur që ka kjo ekip. Dhe ndoshta edhe Skënderbeu ndikon dhe ecuria pozitive që kishte këtë javë të fundit, ndoshta ka rritur atë lodhin e ekipit, pasi ka moshën në sadakozat lart.
të shikosh letatë të dollarëve të Skënderbeut janë mbi domon pjesa një pjesë mbi 33 vjeç. Që thot pjesa më e madhe e kampionatit evropian e shkputën nga futbolli këtë moshë, të Skënderbeut janë 37 vjeç, 38 vjeç janë titullar. Është vërtet megjithatë them lëvizja fituese ka qenë rekrutimi ose veshje me fanellën e Kukësit i Peropeiçit, një lojtar që na ka mrekulluar me fanellën e Dinamos, na ka mrekulluar me fanellën e Skënderbeut. Dhe tashmë është bërë një lider absolut i kampionatit shqiptar. 24 gola. Nga 47 gola nga Kukësi, 20, domthonë më shumë se gjysmën i ka shënuar vetëm. Dhe ndjeksi më i afërt është shumë gola më poshtë. Mbi 12 13 Stefan Raçës me 11 gola. Gola më lart. Dhe ata kanë pasur satare ndeshjes, pavarësisht nivelit që skemi, domthonë nivelit të themi të ulët në krahasim me kampionatin evropian, është ndoshta më të mirë për golat të shënuar në ndeshje. Interesant ishte edhe një intervistë ti në një prej medjave shqiptare, nëse Debias do të ngërkoj të vishim kuqezi, jam gati të faisim me pasaportë shqiptare dhe të kontribuoj për repartin avancuar të Debiasit. Pra është gati të bëhet shqiptar ky kurat i madh i futbollit ton. Po pak gjasa ka normalisht. Nuk ka gjasa fare. Ai ishte një moshë relativisht të madhe, megjithatë them që është një suport moral, ndoshta edhe tregues i formës së madhe sportive që ndrojnë kuqezin. Nuk mund të bëjmë falë herë se për ndërpres nuk mund të bëjmë gabime Debiasit të thrasin detajin e kuksit dhe të lërë e të mund ka planin apo të lërë dhe të ishe të cilet të përshkëllqenjë kampionatet të të tjene. Kemi edhe rasin e shtetë e Inkës që nuk të bëjmë të luaj me kuqezin. Ideja është që jemi realist për ato që themi. Cuculi. Ngresë për Peropej, ngresë një maga, të ashtë vitë e komptarë, hajo, për nuk janë lojtarë këta për komptarë, kemi plotë. Ne kemi 56 futbolistë të cilët ka qenë mos gaboj edhe një futbolist me ngjyrë që ka shpërë dëshirën atyre. Peter Olainka. Olainka dhe Orelesi. Olainka dhe Orelesi. Dhe Orelesi. Për çm pjesë ekipit tonë po ne nuk kemi nevojë tash. Ne kishim nevojë para 7-8 vitesh kur ekipi jon kombëtar kishte një organik të varfër, kur se tani ne s'kemi ku të çojmë vetar tani. Një fakt interesant është që portieri asaj kohe i Apollonis, një portier me ngjyrë, kërkoi domun kishin krizë portierësh pasi domtoi Strakosha dhe u përfol që t'i jepni pasaportën shqiptar pasi ishte ndër portierët më të mirë të kampionatit. Emanuel Ekbo, nigeriani. Trajneri më vonë trajneri i Ballshit. I bashkë, ishte dhe portier i Tiranës. Mund të merrte edhe pasaportën shqiptare pasi kishim probleme me portën. Në vitet e fundit jemi stabilizuar, por gjithmonë kemi pas probleme me këtë rrugë. Duke pasur parasysh edhe Kupën e Shqipërisë, për të cilën unë do t'ju marr dhe një mendim për ndeshjet e para, do doja të thoja që në këto llogari, cilën skuadër jeton, po e filloj me ju, mendoni se rrezikon të mbetet pa biletën e Europës. Nga 5 skuadrat paktën që janë në këtë luftë. Është vështirë të thuat pasi janë në kampionat u ofron gjithë, i ofron gjithë mundësinë që të ndoshta kupa jep finalistët apo edhe fituesit, se varet se kush e fiton, jep mundësinë për Kupën e Europës, ndërsa kampionati jep mundësinë, janë 5 ekipe të cilët kanë mundësi të marrin pjesë. Pavarësisht se do të jemi edhe pak realist, Laçi mundësitë për të dalë në Europë nëpërmjet kampionatit i ka shumë të vogla. Ka shumë vogla, ama shiko. Vetëm mundësi matematike ka Laçi. Mundësi matematike, por kemi edhe këtë pjesën e kupës, është kupa në mes. Prandaj edhe unë ndërthura në pyetje, duke pasur parasysh kupën, cila prej këtyre rrezikon të mbetet pa biletën europiane? Unë Partizani. Oert? Unë besoj që ekipi më i favorizuar për të marrë pjesë në kupat e Europës, qoftë përmes kampionatit apo përmes kupës, është Kuksi. Do doja sinqerisht që të merrte pjesë, ndoshta me shpresën që të përsëriste atë ndërmarrje të pabesueshme, teksa eliminoi një ekip të vendeve baltike, eliminoi Sarajevon e famshme të Bosnjë Hercegovinës dhe eliminoi Metalurgun. Metalurg do një ekip me të cilin ka luajtur dikur edhe Henrik Mkhitaryan apo Karel Mekërcian, dy armëzuar shumë. Ajaksi i Ukrainës. Gjithmonë ka nxjerr talente dhe prezon lojtar. Ndoshta edhe me Trabzonsporin e famshëm të Turqisë, nëse ta kishte marrë ndeshjen pak më lehtë, mund të bënte ndonjë gjë me gjithë se u duk tjetër gjë Trabzonspor, u duk tjetër gjë, i kocke fort për Kuksin normalisht. Megjithëse ata eliminojnë Metalurg Donjec, nuk ishte çudi të eliminonte Trabzonsporin, po ndoshta vuajti. Ndoshta kam përshtypjen edhe ngjarje psikologjike. Ishte goxhën në formë atë sezon pasi eliminoi Lazion e vërtet Lazion e shqiptarëve. Ishte një në dy ndeshje, e mundi në dy ndeshje, si në Itali dhe në Turqi. Ishte një Trabzonspor i famshëm ku luanin Maluda, Sissoko, lojtar të nivelit botëror.
U duk shumë i fort Tiranaspor për Kuksin, tash i kemi pak absolutisht. Sa më ishte i fort për Lazio. Jo vetëm se fitojnë të dyja ndeshjet, 0-2 mos gaboj, fitojnë në Kukës dhe po 2-0 në 3-1 atje, po Kuksi kaloi parë në avantazh në Trabzon. Pavarësisht. Gjithsesi është një ekip i madh, por që nuk i mohohet as pak ajo ecuri vërtet mbreslënse në Kupën e Evropës. Leonida, edhe për ju, cilën skuadër shikoni më të rrezikuarën për të mbetur jashtë Evropës? Unë mendoj se pavarësisht ecurisë pozitive të këtyre javëve të fundit të skuadrës Kurbinase, mendoj se Laçi nuk ka vend për në Europë. Jo se nuk dua unë, po qoftë për matematik, po edhe Kupa Shqipërisë janë dhe 3-4 ndeshje për të luajtur për çdo ekip të cilës do shkojnë deri në finale. Shikoj atë që thotë edhe Jetoni, pak Partizani si më të diferencuar kundrejt Skënderbeut, Kuksit edhe Tiranës. Besoj se Partizani duhet pa edhe ecuria e skuadrave deri në fund të kampionatit, por besoj se nuk do të kapi një vend për Kupat e Evropës. Sepse është një skuadër kualifikohet për Champions League dhe dy të tjerat për Europa League. Jeton tre skuadra i takojnë Shqipërisë për të marrë pjesë. Kampionia dhe dy skuadra të vendit dytë të vendit. Pikërisht për këtë. Dhe një vend në Kupën e Shqipërisë. Jeton Kuksi Skënderbeu në mesjavë dhe Laçi Tirana. Duke parë ndeshjen e fundjavës, besoj që Skënderbeu, përveç se moralit të cilë nuk e ka, do më gëdojet me moral gërgjat e rënë pas humbjes në Laç, por edhe formës shumë mirë të cilë ka Kuksi, besoj që shikon në të favorizuar Kuksin. Nësa në ndeshjen e Tiranës me Laçin, shikoj dhe besoj që Tiranë do dalë triumfuese. Ka ekipin, pavarësisht formës shumë një e cilit ka Laçi, besoj ka ekipin Tiranë shumë, e ka me element shumë të mirë dhe ka një edhe Tirana i trajnë shumë mirë, si domën Magani cili besoj dita zhjetë shumë mirë. Vetëm pak javë më parë, 3-0 mund Tirana në Laç. Asë njëherë mos i shikojmë se mund 3-0 në Laç, shumë si, më falë, edhe Tirana mund i 3-0 dhe samë që do ketë besoj do marrë një pikë apo do marrë dhe fitore. Kur ka fituar Tirana 3-0? Në Tirana fitoj Tirana dhe në Laç fitoj Laç. Në ndeshje direkte është kampionat dhe formula tilt të cilët mund të shikosh rezultate nga më të ndryshme, ku kështë kom barazon me Apollonin në dy ndeshje dhe mund të Skënderbeu apo ref Partizanit 3-0. Që nuk është e thënë, besoj që statistikat ngelin, kanë atë... Favorizon Tiranën, të thënë. Unë besoj që favorizon Tiranën dhe jo dhe statistikat, por edhe forma dhe letarët të cilët, formacionet që ka Tiranën, besoj... Okej. Oer, si shikoni përballjet e para të kupës, Kuksi Skënderbeu dhe Laçi Tirana? Unë personalisht, Monad, do të preferoja në shijet e mia sportive një finale mes Kuksit dhe Laçit. Në mënyrë që veriu të bëhej me tre pole në futboll, Vllaznin e famshme, Laçin dhe Kuksin. Do të jetë me vërtet shumë e vështirë për Tiranën dhe duhet ta shohim mirë kasetën e ndeshjes Skënderbeu Laçi trajneri Magani. Ka shumë punë, duhet shumë punë, një punë kolosale ekipit kryeqytetës për të mposhtur Laçin, një ekip që luan një futboll vërtet madh. Por në futboll janë të gjitha të përfshira, futbolli nganjëherë përbohet nga episodet. Tirana sigurisht ka emrat më të madh, ka histori me vete, por ky Laç tregon që e shpërfill historinë, shef formën fizike, luan një futboll të bukur, shumë pastër dhe madje estetik, duke gjikuar nga goli mrekullueshëm që na prodhoi, na dha emocione. Megjithatë, ndoshta në letër duket më avantazhuar Tirana për të arritur finalen. Unë do të preferoja personalisht Laçin, ndërsa duelin Kuksi Skënderbeu, them se cilin nga këto ekipe do të dalë në finale, do të marrë edhe titullin. Personalisht në këtë moment, them që Skënderbeu është në një shok psikologjik dhe Kuksi është disi më i avantazhuar. Por ky avantazh nga njerë reflektohet dhe në fushën e lojës dhe them se tashmë skuadre trenerit Artim Shaqiri ka shansin historik për të bërë do pjetë për herë të parë në kampionatën shqiptarë. Falë, Monat, nësëm dhe vetë të taj që sa të uertë të poli, dhe më në... Poli Veriu. I Veriu. Unë dhe të më dhe qëka tjetër.
Po të shikojmë renditjen e kampionateve dhe Kuksi është në vend parë në superiore. Ke Tërbunën e Pukës në kategorinë e parë dhe po Korabin e Peshkopis, i cili udhëheq tabelën në Pra as momenti veriut. Mos harrojmë dhe Beslidhjen, ë, është dhe Beslidhja diku drejt krejut. Gjithsesi në krye të tabelave të kampionateve janë tre ekipe veriore. Më vjen keq momenti i tyre. Monad, më përmende Beslidhjen, një skuadër vërtet shumë mirë, sidomos në vitet e 10, 90, një skuadër që kanë nxjerr nga gjiri i saj futbollistë të nivelit Bledar Kola, futbollist mëdhej, më vjen keq sinqerisht që ndodhet në kategorinë e dytë, pasi futbolli lezhjan i ka dhënë shumë futbollit shqiptar. Leonida, pak më ndryshe pyetjen për ju, sa do të vendosin përballjet e para në çiftet e Kupës së Shqipërisë? Përballjet e para Monad janë historikisht janë decizive për ndeshjet direkte. Sepse është me bajtje ardhje, çdo ndeshje ka një bajtje ardhje të skuadrës. Ka pak llogari specifike, po sa do të jenë përcaktuese? Do të jenë ndeshjet e para. Do të jenë shumë përcaktuese. Skuadra e Kuksit me Sadi pret Skënderbeun në Zeqymeri, ndërsa skuadra e Laçit pret skuadrën e Tiranës Maganit. Tekniku Magani, po e filloj një me Tiranë. Tekniku Magani duhet bëjë llogaritë shumë mirë, sepse ja di frikën ekipit të Laçit, ekipit të Cungut, i cili është një ndër ekipet më në formë për momentin, ndërkohë që Tirana nuk është e tillë, pavarësisht emrave të mëdhenj dhe emrit të saj është shumë të madh, por ka hedhur dhe ka çeduar gjatë rrugës. Pra duhet i bëjë llogaritë shumë mirë të paktën në ndeshjen e parë, sepse ndeshja e kthimit un kam përshtypjen se Tirana do ta fitojë pavarësisht ndeshjes së parë, e cila do të jetë decisive në stadiumin e Laçit, por ndeshja e kthimit do të jetë akoma më në favor të Tiranës për shkak të publikut të zjarrt që do të ketë mbështetjen e tifozëve të skuadrës së Tiranës, skuadrës teknikut Gugash Magani. Besoj se nga çifti Laçi Tirana un kam përshtypjen se skuadra e Tiranës do të kalojë në finale, ndërsa apo jo, nuk kemi në kaçe. Po, kaçe. Jemi në gjysmën finale, fikse finale. Dhe skuadra e Skënderbeut kam përshtypjen se do ta mposhti skuadrën e Kuksit, nuk e di se si do dalin ndeshja e parë, por kam përshtypjen se do të shohim një finale mes Skënderbeut dhe Tiranës. Monad, më fal për një ndërhyrje teksa folëm për hartën e Superligës, folëm për një triumf të Veriut, kemi shembuj të mirë të Laçit, të Vllaznisë që është ringritur, edhe të Kuksit. Një pyetje për dy kolegët. Pse jugu i Shqipërisë nuk po na ofron një skuadër të madhe? Kemi për fat keq luftëtarin e Altin Haxhit që është në kategori 2. Kemi flamurtarin e trenerit Ramela që kurrë nuk po ngjitet në nivelet e një flamurtari të madh që na ka mrekulluar në vite. Dhe që është i mirë investuar. Kemi Apollonin e traditëve të mëdha futbollistike, e cila duket si një pretendent për të rënë kategori 2. Kemi edhe lushjen e një futbolli vërtet cilësor, qoftë kur mbante emrin e traktorit, qoftë vitet e fundit. Pse, një pyetje për dy kolegët, pse jugu i Shqipërisë aktualisht nuk ka një skuadër të mirë? Unë kam përshtypjen se skuadrat veriore, tani le të themi futbolli nuk është se pse është rritur për janë thjesht investimet apo mund të dëshira për të marrë me futboll në jug. Veriorët janë më të prirur për të marrë me futbollin dhe janë më dorëlëshuar në çështje investimesh. Në natyrën e tyre. Pra ne nuk kemi investimesh janë në Vlorë. Ta mbaroj ato për të. Po prit për prit ta mbaroj. Ju s'lini me artikulu deri. Ju është debati. Okej, po do të përgjigjet. Është pyetje shumë interesante. Po. Skuadra Kuksit nuk ka përveç Hallaçit nuk ka as talent sajn. Apo ja. Të njëjtë gjë. Për dytë që cilës punon sot. Okej, nuk po të për titullarët. Ndërsa skuadra Beslidhjes është skuadra e grumbulluar nga lojtarë, nga talente nga gjithë Shqipëria. Elaçi, Beslidhjes tash, më që se përmendë pak më parë. Skuadra e Laçit gjithashtu. Pra kemi të gjitha skuadrat e Veriut janë me lojtarë të blerë në çdo rreth të Shqipërisë apo edhe jashtë Shqipërisë. Dhe është çështje investimesh. Ndërsa skuadra flamurtarit pjesë ndërmuese të lojtarëve ka vdali. Pavarësisht disa investimeve, unë nuk ja fal personalisht skuadrës së flamurtarit dhe drejtuesve të tyre të jenë në këto nivele për ato investime që ata kanë kryer për të ndërtuar një skuadër. Ndërkohë që skuadra e luftëtarit Haxhit që ti përmendë,
një skuadër me tradita, por nuk është se ka patur traditën le të themi të vllaznisë luftëtare. Ka pasur gjithsesi një fidaniste për ekipin kombëtar. Po po, ka ikë shumë të drejtë. Po mori veratit me vllëzrit Arbri, sigurisht, traditë Kovaçi. Se po hum Kovaçi. Po nuk jet tashmë çështje investimesh dhe lojtarët le të themi kanë shkuar tek Kuksi apo kanë shkuar tek Beslidhja sepse paguan më mirë Beslidhja se sa paguan luftëtari. Paguan më mirë Beslidhja se sa paguan Tomori Beratit, apo dhe se sa paguan Lushnja. Pra, janë investitorët verjorë të cilët kanë, me parat e tyre, kanë ndërtuar skuadrat, fatë mirësish për Shqipërinë, kanë ndërtuar skuadrat të këti niveli. Pasi... Kam përgjime shiko. Rrëdhe përgjigjen e jetonit? Pa tjede. Si Kuksi, apo dhe... Non, po majmë Kuksi që është në superior, atë nuk është se kanë ndonjë tradit në futbol. Apo dhe më kanë qështë gjithmonë në nivele të urit e kampionatit. Dhe investimi i cili është bërë te ky ekip, apo edhe dëshira për të fituar dhe për të pasur një ekip të mirë, pasi si Skënderbeu, Tirana, Partizani shumë apo edhe temi në jug me Flamurtarin dhe janë ekipet të cilët kanë traditën. Dhe dëshira dhe vullneti i këtyre ekipeve të cilët sapo ngjiten dhe sapo krijohen është shumë më lartë sa një ekipi i cili ka historinë, sepse kanë atë ndoshta dhe ego që të duken dhe të jemi. Kuksi ka bërë investime, ka bërë investime dhe ka punuar themi shumë mirë. Faleminderit, nëse edhe tribuni ngjitet, do të kemi 4 skuadra nga Veriu dhe vetëm Flamurtari nga Jugu, apo jo? Kemi një disbalans në art. Flamurtari në fillim kampionatit. Do të lëshim. Bërë investime gjatë të. Patjetër edhe Lushnja kryeson grupin B. Por Flamurtari në fund të, në fillim të fazës, nga janari i largoi lojtarët më të mirë që kishte dhe me strategjinë që punonte me lojtarët vendas, sport, largosh lojtarë të cilë kanë qenë pjesë e kombëtarëve, të marrësh lojtarë të ri nuk është investim. Pra, është çështje biznese apo është çështje? Absolutisht, që në fillim thash, është çështje investimi dhe si planifikojnë. Por traditën e ka si Lushnja, si Tomori Berati, si Flamurtari, si luftëtari, kanë traditën. Edhe humbja traditës është gjë më për të shkuar. Është edhe çështje gjeografike por edhe nuk mund të shkojë një në Tiranë të shkojë të bëjë stërvitje tash në Gjirokastër. Kuksi po stërvitet Tiranë por. Beslidhja i bëm Lezhë, ja ku është Lezhë me Tiranë, një orë largë, Laçi është po aty, gjithë lojtarët kanë dëshirë të... Si, ajo edhe të shumë të Tiranë, nuk është të thënë që në mundikojë, po, se se diti, Tiranë po Kuksi, Kuksi zhvillohen stërvitjet në Tiranë, vetëm ditë në ndeshja shkon Kukës, i gjithë ekipi përgatit e Tiranë. Po ti montuar që edhe Skënderbeu i bën stërvitje në Durrës. Dakor. Por kjo nuk është një tregus që tradita është tërësore. Unë po them që është një ndër një moment që vetoja një kampionat me më shumë skuadra në mënyrë që harta të ishte më gjithëpërfshirëse, të gjendë një formulë ku edhe Jugu të mos përfaqësohet vetëm me Flamurtarin e madh, por ndoshta të ketë vend edhe për Tomorin e Beratit, të ketë vend edhe për atë që dikur quhej naftëtari, nuk e di në çfarë niveli shkuan tani. Në kategorinë e dytë, gjithsesi dikur ka qenë pjesë e Superligës Shqiptare kategorisë parë në vitet 80, madje ka pasur një skuadër shumë simpatike. Edhe luftëtari ka pasur traditë, ashtu sikurse edhe 24 maji për Metit. Mu më shqetëson fakti që në këtë pjesë të jugut të Shqipërisë, futbolli luhet vetëm nga Flamurtari i Vlorës. Shumë pak nëse duam të japim futbollit një zhvillim gjithë përfshirës. Por nuk mund t'i japim një zhvillim më herët me 10 me këtë formulë që ka zgjedhur. Ndoshta mund të ishte një formulë më shumë skuadra. Po, ajo është ideja. Po pa 20 skuadra detyrimisht do kesh edhe ekipe të tjera. Me 10 skuadra, aq skuadra në 3 ka kryqëzimin. Pasi edhe Butrinti i Sarandës ndodhet pranë zonës për të kualifikuar në Superligë. Shpresojmë, do të doja sinqerisht. Asaj kjo është kjo që thotë Lunida, me 10 ekipe detyrimisht këta 3 ka Tirana, 1 ka Teuta. Kemi një super formë të lashtë, kemi një kukë shumë mirë me investime, apo kemi edhe një vllazni që ka traditë, tani kur tre ekipe dorën nga Veriu, tre të kryqëzimit kush ngjelet? Nuk mund të duhet për fat keq ka 2, ju ka 3, po çrëci ka, do të shohim vetë dursin aty. Po. Në këtë rast. Po, nuk është problemi vetëm kryqëzimit, ma kemi Elbasani, kemi Dursin, të cilët nuk është gjithsesi tema shumë e prekshme mora. Jo, është vërtet, pyetja ishte vërtet interesante, Oert. Lonida për të rikthyer tek Teuta, për të hapur çështjen e Teutës tashmë. Teuta humbet në Shkodër, ndoshta një humbje pak e pamerituar në thonjza do të thoja, për mënyrën se si është zhvilluar loja, por gjithsesi si rrallë në ndeshjet e kaluara, nuk mban atë peshën e rëndë për të rrezikuar Teutën drejt një kategorie më të ulët.
E, kjo është absurditet, nuk mund të pretendojmë tani o erti pak më parë ta që të sjellim luftëtarin në kategorinë e parë dhe të zbritet e uta në një kategorinë poshtë, kjo është pak e pavend. Tash për çeni sa nuk sa kshu erti? Jo, dakord, po dakord, duhet të përgjigjem fundit. Harta të jetë më shumë. Po duhen 20 skuadra erta. Ndoshta 14, ndoshta 16. Po, sepse nuk këto skuadra që kemi ne aq ekipe kemi se don pak. Ai pastaj se dëgjoj. Okej, le të numri skuadrave Leonida, jo vetëm sa për ta prerë, nuk do të ndërpres, po kërkon edhe infrastrukturë të skuadrave pjesëmarrëse. Dhe një ndër arsyet, Federata Shqiptare e Futbollit ka të paktën për momentin ka zgjedhur këtë strukturë, un pastë që më fal për ndërprerje. Apo më cilësore kampionat. Po dalim sa në një do të përgjigjem me pyetjes që kam në mendje, mos kemrak, nuk do të nuk do ta anashkaloj. Pak një javë më parë pashë një mision të Monatit, i cili kishte ftuar kampionët e basketbollit. Edhe dëgjoja çunat të cilët përveç se pagesave ata nuk kishin nuk merrshin asnjë lloj diete as ushqime, madje dëgjova edhe trajnerin e ekipit të basketbollit, kampion tashmë, që nuk kishin uniforma. Po këtë tash si do përfaqësohesh? Është gjunaf për një ekip, për një qytet si Durrësi, për biznesmenët e Durrësit, që mos investojnë për një ekip basketbolli, pak në to, pra është edhe ajo çështje e indiferentizmit, veriorët e kanë pak më të theksuar këtë bashkëpunimin dhe janë më dorëgjallë të gjuhën popullore. Dhe për të rikthyer tek Teuta tashmë. Sa peshon kjo humbje? Normalisht. Për mendimin tim Monad, Teuta është në pozita komode tashmë, pas asaj fitore të arritur dy javë më parë përballë Flamurtarit në Nikodovana dhe një javë dhe tre javë më parë po në Nikodovana aty barazimit të shkëputur Tiranës Maganit të cilës ja bështirsoi pozitat. Pra skuadra e Teutës tashmë 7 pikë larg sepse pretendohet për mbijetesën. Skuadra e Teutës nuk kishte objektiva të tjera përgjatë dy fazave të dyta të kampionatit, pra çështja mbijetesë ishte kryefjalë në rallët e djemve të detit. Unë mendoj se me 7 pikët e siguruara, tashmë dhe me hapat e gabuara të cilat pasojnë Teutën e pasojnë edhe skuadrat të cilat janë nën Teutën, siç është Apollonia, normalisht Elbasani duket i dorëzuar. I dorëzuar, po dhe Apollonia me sa shikoj, është e dorëzuar dhe e shikoj në pozita shumë komode Teutën me 7 pikë larg dy kundërshtarëve, kundërshtarit më të afërt, sidomos që është Apollonia. Edhe humbja e Teutës nuk mund të bëj përshtypje. Pra Teuta edhe sikur të kishte fituar vetë do ishte ngjitur çik më tepër në klasifikim, por nuk do kishte ndryshuar pozicion, sepse skuadra vllaznisë është rreth 7-8 pikë larg Teutës dhe 10 pikë larg Teutës dhe tashmë e ka blinduar atë vend, le të themi. Skuadra e Teutës do pretendojë për vendin e 7 dhe të rira ata aty ku është. Këtë javë skuadra e Teutës pret skuadrën e Elbasanit dhe pritet një fitore mundshme, por nuk duhet të them, nuk duhet të dalë që t'je që meritat vaznisa, po dhe t'je që edhe fajnë Teutës. Teuta duhet që marrë një rezultat pozitiv dy ditë më parë në Shkodër. Të gjitha mundësit i kishte. Skuadra vaznis nuk është një ndër skuadrat tashmë cinike apo të pathyeshme të kampionatit, sikur se është Kaçja e para apo edhe Laçi po fus aty. 5 skuadrat e para, pra mendoj se odhën një hap të kapuar, po që nuk i rëndon nga ana pozitave të pika barazhit apo të klasifikimit. Jeton zakonisht në përballje të tilla, sidomos në këtë fazë ku është kampionati, drejt suksesit shkon skuadra më e motivuar. Dhe më e motivuar normalisht në këtë përballje ishte Teuta. Për vetë pozitat që kishte në renditje. Megjithatë, një humbje, siç e tha edhe Leonida, nuk është se peshon shumë, por gjithsesi janë edhe pak javë kampionat dhe nuk peshen shumë, pasi kur kemi folur shumë javë më parë, thonë që të ute shkëput 11 pikë, 12 pikë nga Apollonia dhe ka të sigur të mbjetesën, dhe sa ku shkojnë për 3 pikë me 3 pikë diferencë, atëherë gjithë shka ndryshoj. Kështu që, aqë më të epër nështë të bali direkte. Janë edhe 7 javë kampionat dhe, domën, po humbet si Apollonia, si Elbasani, po vazhdojnë nëse humbet të ute humbasën këta dyja, dhe është me 7 pikë diferencë. Dhe kjo është edhe për merit të ndjekësve të Teutës që nuk po shfrytëzojnë nga hapat të Teutës. Ata nuk kanë që humbasin, por që ndoshta Teutën e favorizon. Ndoshta Teutën favorizon dhe Teutën bashkë me ekipet tjera si Flamurtari dhe Vllaznia, po si Vllaznia nuk rrezikojnë më. Ka po kaq qafë të cilët nuk lëvizin, kanë po kaq qafë të cilët qëndrojnë në vend qendror. Don 5 ekipet e fundit qëndrojnë po na. Ja pa interes, ja pa interes. Dhe kjo është e çuditshme. Çdo thotë
5 ekipet e para gjithmonë kanë fituar me ekipet e fundit dhe janë po aty. Por nëse një fitore e Fierit do ndalikon të gjatë, pasi kanë ndeshje direkte edhe kampionati është i gjatë. Kështu që për fatin e Teutës, ashtu siç humbet Teuta, humbet Drapunin dhe javën e ardhshme për luan me Elbasanin, të cilin besoj që do të shpus pikë dhe do të shpëtoj. Unë do të thoya diçka me Leonidën. Po. Në çdo javë që fiton Teuta, gjen një fajtor i cili thotë nuk është për Teutën si me Kulin me Brian. Brian me Hoxha me Rap. Po ato golin e për tjerë, si e shikon, do kryzojnë për tjerë këtë javë apo pjafarë me që se humbja për njërë? A ishtë nërpikat më të forta për tjerë i Teutës, por e, episod që vendosin deshe. Dakord, unë, a ishtë kapiteni skuadrës e rallë parë, a ishtë pika më forte Teutës për gjatë dy viteve të fundit, për tjerë i Bledian Rizvani. Bilet 7 pikë, mund tje i ka fituar Teuta vetëm falë ndërhyrjeve spektakolare të portierit Rizvani. Të portierit Rizvani. Rizvani nuk, ai që thjesht një gabim njerëzor. Ne kemi bërë edhe gabime të vetëdijshme në të kaluar ti jeton, edhe nuk jo, unë dua ta kuptoj pasi nuk mund të marrim emra. Por gjithsesi, gabimi ishte gabim njerëzor. Dy javë më parë ne kishim portierin më të mirë të botës, Manuel Neuer, i cili bëri dy gabime dhe për pasoi skuadra Bayern i tumbi. Por Gabimi i Rizvanit nuk mund ta kryqëzojmë sepse është një ndeshje pa interes, apo jo. Në fund fundit nuk është se u bën asgjë. 7 pikë është. Edhe aq pa interes fare. Jo, fare pa interes. Nuk ishte për Vllaznin pa interes, por jo për Teutën. Po edhe për Teutën, nuk është se Teuta përfundimisht do të hidhte. Teuta është skuadra më komode e kampionatit shqiptar tashmë sepse atë objektiv ka Teuta të mbijetoj. Skuadra e Teutës pret dy ndeshje në shtëpinë e saj pret Elbasanin dhe pret Apolonin dhe me dy fitore të mundshme shkëputet dhe nuk ka rritje. Këto ekipet kanë mund Teutën apo në Durrës. Po në Durrës, po këtë ratë... Jo, vetëm Elbasani ka mundur. Vetëm Elbasani ka mundur. Në kupë... Në kupë Apolonia, po, ka eliminuar Teutën, po... Edhe në kampionat, po barë zore, ti kështu që edhe fitojnë në Fier. Nuk është se është në politikë komo. Unë nuk është se kryqëzova as Brian thashë që dërë në një farë pike, ishe lojtarit i cili kishte një peshë le të themi të fajt sepse po bëshin gabim në mbrojtje. Por tre ndeshje në fakt. Por tre ndeshjet e fundit Baja ka qenë lojtari më i mirë në fushë për skuadrën e Teutës dhe ka mbajtur mbrojtjen e Teutës dhe kur e meriton unë absolutisht nuk i paguaj unë atë lojtar dhe kur e meritojnë ata le të marrin meritat e tyre. Unë do e di lan, do e di. Është realist Leonida. A pa kanë gabim, anë se ka gabim. Është realist. Shiko, pavarësisht gabimeve që bëjnë lojtarët, është një ekip i cili nuk po funksionon. Jo, absolutisht, ku gabim, shikoj tash se futbolli nuk është më si në vitet e 80 që gabimi është gabim dhe i merr përsipër gjithë ekipi. Tashmë është bërë loj shau. Lojtari që bën lëvizjen e gabuar, që don aty ngjet golin, mbaroi. Po, shikoj, ke një ekip i cili ka javë që nuk shënon, ke një ekip i cili ka javë që nuk merr një rezultat. Nuk është se Lavdrova çota në burrë dhe. Edhe çota nuk është ditë e mirë. Këtu do ja dilë. Nëse ndodh apo bën një gabim një lojtar, nuk thotë që është do të kapim mas lojtar, siç kemi bër apo siç kolegu ka bër disa herë. Unë do e di këtu, nëse Rizvani bën një gabim, ai është ndër lojtarët më të mirë të Teutës. Ashtu siç edhe Braja, i cili bën një gabim një ndeshje dhe performanca e tij ka qenë shumë i mirë në javët e tjera. U përsëri drejt 3-4 radha, duket mua. Nuk ka asnjë. Ideja ime si thonë është kjo që në një individ, okay, mund ta dashkoj ekipin, por nuk përbën ekipin. Po të flasim, po të shikojmë Laçin, nuk është se ka emrat si që ka Partizani, Skënderbeu apo Kuksi. Po Laçi ka një Arjan Sheta në botë, i cili jep siguri skuadrës dhe mund të rrimë me dy lojtarë në repartin e mbrojtjes. Arjan Sheta është lojtar, po të them me parametrat e mavrajt. Arjan Sheta ka nxjerr shumë herë skuadrën e... Dhe ishtë pikrisht Arjan Sheta si nështë kamë kërën të kush. Tashi ato janë ndërhyer. Atëherë unë dua të them këtu që ekipin e një ekip nuk përbëhet nga Jan Sheta dhe nga një X lojtar tjetër, përbëhet nga gjithë ekipi. Gjithë grupi, nga gjithë forca, forca lojtarin më i rezultatin më kosh. Forca e Laçit qëndron teksa largoi fantazistin dhe lojtarin më të mirë Vucaj përsëri ka ruajtur grupin dhe është një grup që i hap punë sot skuadrës së Super League. Dhe Vucaj nuk është ai që ishte tek Laçi. Varet pozicionin, varet pozicionin për shtatën e ekipit Ramela i Flamurtari, ndoshta do ta gjetur vendin. O Ert, mendoni se përfundimi i Teuta është e shpëtuar?
7 pikë larg, po sa. 7 pikë larg ndaj Prerisë. Rall par monat më lejo të bëj një ndërhyrje, Teuta ndoshta meriton të kishte edhe 7-8 pikë më tepër, pasi klasifikimi është i gënjeshtër, ndoshta 2-3 padrejtësi nga arbitrat apo ndonjë episod siç ishte ai i rastit të Rizvanit e kanë penalizuar ekipin Tursak. Edhe në ndeshjen e fundit ndaj Vllaznisë, Teuta nuk meritonte kurse si të humte, minimalisht duhet merrte një barazim i kishte gjitha mundësitë. Është një Teutë që luan një futbol simpatik, më duket e shpëtuar ndonëse matematikisht ende ka punë, por punën disi Teutës ja lehtësoi goli shënuar dje nga Racic, i cili mposhti Apollonin, dhe më vjen keq që Teuta ndodhet në këtë zonë të klasifikimit, ndonëse e shpëtuar. Teuta është një skuadër që ka qenë krenaria e qytetit, disa herë pjesëmarrëse në Kupat e Evropës, dhe shpresojmë që ky grup lojtarës vitin tjetër të na bëj një surprizë të këndshme, duke renditur më lart, duke dhuruar një futboll më të bukur, por ndoshta edhe Dursakët duhet ta përkrahin ekipin e tyre të zemrës në këtë moment disi të vështirë, edhe Dursakët do të jenë pjesë e emocioneve të ndeshjes futbolli, Dursakët të mos tregojnë indiferent, por duhet të japin suportin e tyre ekipit të tyre të zemrës të Teutës, edhe kur luan edhe në këtë ditë vështira, kanë parasysh tu himnin e tifozëve të famshëm të Liverpoolit, ju kurrë nuk të hesni vetëm. Pra, ndoshta në këtë moment kritik, Teuta ka më tepër se kur nevojë që shkallët e stadiumit të jenë plot. Më na duhet të thotë diçka tjetër, ndryshe nga ajo që thotë Ojeti që ky ekip shpresoi që ky grup pjesë më madhe mos të jetë sezonin nashëm, do jetë tjetër, pasi nëse vazhdon ky grup nuk do të shohim më Teutën në Super League. Shpresojmë që të mos jetë. Ka disa element shumë të mirë që bëjnë futboll bukur. Elementet që mund të bëjnë po ekipin, domthonë, thjesht çfarë rrezik grupi sa ti të për shembull Ansi Nika është një lojtar që mund duket se luan një futboll shumë bukur dhe është mbi mesatarën e kampionatit shqiptar. Është një investim ka lojtar, ka lojtar shumë. Ka lojtar si Rizvani. Rizvani Hoxha. Bruno Dita. Apo edhe disa të tjerë. Lojtar të një niveli shumë të mirë. Ka janë lojtar, po pjesa më e madhe e grupit do të thotë që kanë për shtypën nuk do jenë ndoshta. Jeton për ta mbyllur çështjen e Superligës, do ndalemi vetëm tek dy kryendeshjet e javës së ardhshme, që janë Skënderbeu Partizani dhe Kukës Ilaçi, por më parë tek Teuta e Durrësit. Teuta pret në Niko Dovana Elbasanin. E kalueshme kjo sfidë lehtësisht për Teutën? Në letër është lehtësisht dhe shumë shumë mirë e kalueshme dhe besoj që nuk do ketë probleme, por shpresoj të mos na bëj surprizën e që bëjnë ndeshjen e më pashme se si Elbasani fiton në Durrës. Ohet Teuta Elbasani do të jetë një fitore e Teutës. Normalisht një Elbasani pa motivuar, normalisht. E po kur skuadra vjen të pamotivuara, janë të shkarkuara nga ana psikologjike, atëherë të hapen më shumë punë. Kam parasysh tu edhe barazimin që Parma tashmë e dorëzuar mori në Meaca. Pra Teuta nuk duhet të nënvlerësoj kurseri, kurseri kundërshtarin, pavarësisht ai duket krejtësisht i dorëzuar, por duhet ta vlerësoj sikur të ishte një skuadër e krerë të renditjes dhe jo më Elbasani dorëzuar. Megjithatë, Teuta ka të gjitha kapacitetet që ta mposhtë në të gjitha drejtimet Elbasanit dhe të marrë maksimum nga kjo ndeshje. Leonida, e kalueshme lehtë kjo sfidë për Teutën? Asnjë sfidë monad nuk është e lehtë. Por më tepër që bëhet fjalë për një skuadër e cila nuk ka asnjë lloj objektivi më, sepse është e dorëzuar dhe duhet marrë shembull që mori do erti, Parma barazoi në Giuseppe Meazza përballë një Interi të frikshëm. Pra gjithçka është e mundur. 90 minuta futbolli pa të ka bukurinë e vet sepse është i paparashikuar. Por besoj se Teuta do ta shfrytëzojë rastin për të marrë 3 pikë dhe për të vulosur dhe për të hipotekuar totalisht mbijetesën. Dhe dy sfidat më të rëndësishme të javës së ardhshme, pa të javës së 30 janë Skënderbeu Partizani dhe Kukës Ilaçi. Jeton? Po tanisim do nisim nga Skënderbeu me Partizanin. Besoj drejt dhe është ndeshë shumë, por shumë e vështirë dhe decizive, do ketë shumë ndikim në titullin e kampionit. Që shpollën në fillim të emisionit, Skënderbeu ka mungesa, por dhe Partizani, në momentin që përkalon dhe fizikisht është shumë më mirë se sa ekipi Korçar. Dhe besoj që Partizani do marrë pikë në kosh. Dhe Kukës Ilaçi? Pavarësisht formës shumë të mirë të cilit po kanë Ilaçi, besoj që Kukësi do kaloj dhe të marrë 3 pikë në është derbi i Veriut. Është derbi i Veriut, por besoj që në si ekip forcën e ka është shumë më fort se Ilaçi, por edhe trajnerin e ka, siç tha dhe Ojet, kanë një trajner shumë të mirë dhe besoj nuk do bëjë një gabim që bëjnë në nuk do gabojë dy herë që bëjnë në ndeshjen e parë. Në Kukësi që i barazoi. Kështu që besoj që do fitoj Kukësi dhe
ajo që do ketë ndikim në gjithë kampionatin, besoj do të ndeshë direkt tek Kuksi, Skënderbeu dhe Partizani. Po erdhi si shikon çiftet të Skënderbeu, Partizani dhe Kuksi Laçi. Në kuadrët e javës së 30 të kampionatit. Momentalisht Monati dy skuadrat e kampionatit shqiptar, por te Laçit, te Zurich Breslau se janë Partizani me Kuksin. Partizani vjen nga një moment mjaft i mirë psikologjik, ka një mesfushor si Nexhipi, i cili ka luajtur në kampionatin belg, ka një sulm me Stefan Raci që është pikat, por ka dhe një mbrojtje të hekurt me Alban Hoxhën Port, me Cuculin dhe Rahmanin. Këto 5 pika referimi që përmenda, tregojnë që skuadra e Durrës i ka të gjitha potencialet. Sigurisht do të jetë një ndërmarrje mjaft e mirë ndaj korçarëve. Nuk gabon gol kollaj Skënderbeu në korç. Shumë vështirë. Jam shumë dakord, por të mos mendojmë që Skënderbeu ka në disfavor mungesat. Kemi kartonët e marr, kemi disa elementë që skuadra e Mirel Josës ka dhe faktorin psikologjik kundër. Megjithatë, edhe Mirel Josa është një trajnerët më të mirë të kampionatit shqiptar. Ndoshta është një nga ato ndeshje për të mos u humbur dhe shpresoj që Superliga shqiptare ndeshje pas ndeshje po fiton simpatinë e çdo tifozi, po as si po na dhuron një kampionat i cili besoj se përcaktohet me foto finish. Dhe për çfarë do të thotë diçka fal edhe po te Partizani mos harrojmë dhe Starovën, i cili është strateg më të mirë të kampionatit shqiptar. Kështu që besoj do jetë loj shahu. Jo vetëm nga lojtarët në fushë, por më shumë dhe nga mënyra se si organizojnë dhe si do përgatitë formacionet dhe si do e motivojnë lojtarët të trajnerit të tyre. Kurse për sa i përket derbit të Veriut, jam shumë dakord me mendimin e Jetonit që për momentin besoj se skuadra Artim Shaqirit nuk do të shpëtoj shansi nga duart, pavarësisht se Laçi ka kaluar një moment magjik, mendoj se Kuksi qëndron më lart si niveloje dhe si organik. Leonida, Skënderbeu, Partizani dhe Kuksi Laçi, si shikon këto sfidat, super sfidat do të thoja të javës së 30? Të paktën përsa i përket derbi nuk më da konsideroj, po ndeshjes Partizani Skënderbeu. Një pik janë lartë njëra tjetërës, janë një pik lartë njëra tjetërës, po kjo ndeshje do tjetë shumë përcaktuese për shkak se çdo rezultat pra i do i prishin punë njëra tjetrës. Njëra në këto skuadra do dalë nga objektivat automatikisht, jo nga objektivat përfundimtare, por për titull kampion, por do të jetë një ndeshje e cila do të prishin punë njerëz prej skuadrave me patjetër. Qoftë edhe barazim dalë nëse dalin. Ndërsa për sa i përket kërshikoj më një hap më përpara. Shof Skënderbeu pavarësisht goditjes psikologjike që mori në javën e fundit në Laç, por pavarësisht edhe gjendjes së infermerisë e cila është plotë për plotë në rradhën e Skënderbeut, por gjithashtu edhe të kartonave, sepse skuadra e Skënderbeut do të ketë shumë mungesa për sa i përket ndeshjes së rradhës me Partizanin, por megjithatë un kam bindjen se tekniku Josa dhe Skënderbeu në përgjithësi nuk do ta humbasin mundësinë për të fituar dhe për të marrë 3 pikësh përballë Partizanit të Shpëtim Durrës. Në ndeshjen tjetër, në ndeshjen mes Kuksit dhe Laçit, unë shoh një disi më pranë fitore skuadrën e Artim Shaqirit, edhe për shkak se ka një kontingent më të mirë se skuadra e Laçit, ndërkohë që frikën e skuadrës e Laçit për të marrë një rezultat pozitiv e shikoj tek tekniku Cungu, i cili e njeh shumë mirë skuadrën e Kuksit, dhe kjo mund të jetë problematika më e madhe sepse ka qenë trajneri i skuadrës Kuksit një sezon parë dhe ishte skuadra e Artim tekniku Cungu ai që çuditi shqiptarët për paraqitjen e tyre në Europë. Pra pika më dobët e skuadrës Artim Shaqiri do të jetë trajneri Cungu në kampin tjetër. Atëherë mbyllim këtu argumentin e parë atë të Superligës, ku kemi folur kryesisht për javën e 29 dhe një prognoz për ndeshjet e javës së 30. Atëherë minutat e mbetura do të flasim për paraqitjen e legionarëve tanë në klubet respektive ku ata luajnë. Një paraqitje ohertë mjaft e mirë edhe këtë fundjavë për legionarët tanë. Vërtet, në Breslanës 2 gol që i shënuar nga Shkëlzen Gashi, ka arritur në kuotën e 20 golave në kampionatin Zviceran, që kam theksuar hynë tek 10 kampionatet më elitare të kontinentit e Europës. Mori pjesë një goli që spektakular kundër Araut në atë triumf të Bazelit, por duhet thënë se kam mjaftuar një gol me kombëtaren Kuqezi i Shkëlzen Gashit për të dyfishuar vlera e kartonit të tij.
Iglitare, drejtori sportiv i Lazios, ka kërkuar shërbimet e shkëlzen gashit për ta marrë lojtarin e Bazelit për ta vënë në urdhrat e trajnerit Pioli, por me njëherë ka reaguar Bazeli i cili ka thënë kur më pak se 8 milion euro. Pra një lojtar që është vlerësuar nga Bazeli 4 milion euro, një gol me kombëtarin Kuqezi e ka çuar kartonin e tij tek 8 milion euro. Pra kombëtarja është një vitrinë e madhe e futbollistëve. Çka nuk kupton, jo vetëm një motivim ekonomik, por edhe një motivim psikologjik, një motivim patriotik. Shpresoj që atë çfarë bëri Shkëlzen Gashi, i cili refuzoi kombëtaren helvete, ta ndjekin edhe shumë futbollistë të tjerë, të njëjtën gjë bëri edhe Nasser Ali, u kërkua edhe nga kombëtaria e Maqedonisë, por edhe nga kombëtaria e Zvicrës. Dhe tashmë ka filluar një mod kundër, duke se ka marrë fund ajo mod e atyre futbolistëve të refuzonin, kombëtarin Kuqezi për të luajtur apo për të mos luajtur, pasi kemi shembull Adnan Januzaj që nuk u thirrmë nga kombëtaria e Belgjikës. Shkodran Mustafin, kemi edhe Shkodran Mustafin. Kemi edhe shembullin e Morgan Ibrahimit, i cili është harruar nga kombëtaria e Zvicrës. Pra, më vjen shumë mirë që ngjarjet e Beogradit rriten sensibilitetin për ngjyrat Kuqezi. Dhe tashmë kemi një kombëtare shqiptare më të fuqishme në vlerë kartoni, më të fuqishme në renditje, kemi lënë Serbinë me 6 pikë diferencë. Por edhe një kombëtare shqiptare e cila ka lojtarë nga Preshevë, Mitrovica, Istogu, Shkupi, pra një kombëtare të gjithë shqiptarëve, një kombëtare të shqiptarisë. Jeton vjen goli i dytë edhe për Lilën, një gol me peshë ndaj Interit madh. Por edhe të lojtarëve të tjerë, si Balaj, Abrashi... Po të referëm me medjave italiane, do në përgjithësisht turnin e lojë, Lila të thonë që ky është asin në mëng, pavarësisht se dietë e curia për dietë fati Parmës, në dy ndeshje kështë nërë dy gole, dhe përveç e goleve ka pas një do më në, loja ti ka qenë ndër më të mirë të përveç të Parmës, po dhe tipi të ekipeve kundërshtare, dhe jemi këtë shut luftari. I kam pagëzuar me luftëtari. Vërtet. Dhe është ndër lojtarët në ndeshjen kundër Interit, lojtari i cili vlerësohet me notën 6.5, që në Itali është shumë e lartë. Shumë e lartë kjo notë, kjo notë vlerësimi. Përveç Lilës do të theksoja diçka tjetër, do të shkojë në kontinentin tjetër dhe shumë larg në Australi me tek Berisha i cili pavarësisht nuk shënoi ka zhvilluar një lojë mjaft të mirë dhe ishte lojtari edhe pse nuk shënoi asnjë gol, ishte lojtari më i vlerësuar nga media dhe notën e marr. Dha dy ase të cilët shënuan në gol dhe rimori ekipi i tij rimori kreun e renditjes. Dhe është ndër lojtarët i cili ka hyrë në historinë e kampionatit australian si golshënuesi më i mirë i domosdoshmë në gjithë historinë e këtij kampionati me 29 gole në sezon. Po të rikthehemi tek Lila me golet dhe me paqitjen e cilët ka bërë në javën e fundit me Parma, besoj që edhe ky i ka rritur goxha vlerën kartonit duke larguar nga Janina, të cilët besoj pjesa më e madhe e Europës e ekipeve europiane nuk e dinin se ekziston Lila në atë ekip, ndërsa është krejt gjë tjetër kur ti shënosh një Inter dhe një gol të mrekullueshëm siç bëri kundra ekipit milanez. Mfalet ose po të depres, po edhe goli ndaj Sassuolos që një gol i mrekullueshëm, unë shikoj Lilën më tepër si mesfushor dhe jo më kot De Biazi në disa raste ka aktivizuar si alf të djathtë prapa. Është një lojtar i cili luan në disa pozicione dhe është një plus i madh qoftë për trajnerin De Biazi, por qoftë edhe për teknikun e ekipit të Parmës. Është një lojtar i shkëlqyer në ndeshjen e fundit, nuk është se pati hapësirën e nevojshme, pra më saktë nuk u aktivizua si disa prej futbollistëve të tjerë të cilët gjenë pa aktivizuar në ndeshjen me Armeninë, siç është mesfushori talentuar i Torinos dhe kapiteni i saj Miguel Basha, apo siç është edhe Valdet Rama, të cilët janë lojtarë me peshë të ekipit tonë kombëtar. Pra, ishte një Valdet Rama është një ndër lojtarët anësor më të mirë që ka Shqipëria dhe problemi është se nuk po gjen dot hapësirën në ekipin tonë kombëtar. Pra kemi si ka marrë Lenjani rolin. I ka marrë Lenjani rolin. Pra kemi një ekip kombëtar tashmë të paisur, po e them me dubluar në çdo rol. Me disa lojtarë, me të paktën 40 lojtarë të cilët valoviten dhe përpiqen për të gjetur një vend në ekipin tonë. Unë mendoj se kemi jo veç këtyre 2-3 lojtarëve që përmenda, po gol ka bërë dhe Cikalleshi, po gol Ralizoi dhe Balaj në ekipin e tij. Pra kemi një goli për fletë shqip tashmë në Europë.
por ta kompletuar atë çfarë realizoi me të drejtë dhe shumë bukur në mënyrë poetike Leonida, goli po flet shqip në Europë, unë do thoja që edhe Serie A po flet shqip, pasi është rekord absolut, kemi plot 8 shqiptar tek Serie A. Dikush bën gol, asnjëherë tjetër. Dikush nuk bën gol, dikush rrin në stol, dikush luan titular, pak rëndësi ka, mjafton që ata klasifikohen si lojtarë të Serie A. Dhe kjo nuk është pak. Shqipëria aktualisht ka më shumë lojtarë të Serisë A në Itali se çka Rumania, Hungaria, Bielorusia apo madje edhe Kroacia, vende me traditë madhe futbollistike. Timarin duke nisur që nga jugu Italisë, që tek Palermo e ishullit sicilian ku luan Sajmir Ujkani. Ka preferuar ngjyrat e Kosovës, por fare mirë nuk do të ketë asgjë pengesë UEFA nëse riluan përsëri me Shqipërinë, madje është një nga pikat më të forta kur tani ka marrë vendin Sorrentino, por kur Palermo ishte tek Seria B, Ujkani ka bërë një kampionat të zakonshëm. Ngjitemi pak më në veri, në Rom, aty ku luajnë tre shqiptarët, Tomas Trakosha, luan Etrit Berisha Tana dhe Etrit Berisha. Sigurisht ka një moment jo në këtë moment, pra nuk po aktivizohen, nuk po preferohen nga Pioli, gjithsesi ata mbeten lojtar të mëdhenj të Lazios. Nëse Etrit Berisha apo edhe Tomas Trakosha janë e ardhmja, Lorik Cana është një ndër veteranët pa të cilët papavia e mbrojtjes laciale do të ketë probleme. Edhe lojtari Maurizio ka për disa gafa dhe shumë media, disa kanë thonë që Cana luan një rol. Cana hynte ka të lojtar kyç në ndeshjet veçanta të skuadrës Lacios. Ngjitemi më në veri. Jo, jemi përsëri tek brezi gjeografik i Romës, aty tek Peskara. Në Serin B luan Ledian Memushaj, edhe ky sapo ka bërë gol. Rikujtojmë që Ledian Memushaj është kërkuar edhe nga Sampdoria. Gjithsesi bëhet fjalë për një lojtar që luan aktualisht tek Seria B, po i ka të gjitha karakteristikat dhe meriton të luajë në Serin A. Ngjitemi në Emilia Romagna, aty ku Andi Lila na ka mrekulluar me dy golet e tij ndaj Sassuolos dhe ndaj Interit. Pak më në veri në Toskan tek Empoli luan El Seid Hysaj, një lojtar vërtet mbreslënës në mbrojtjen e tij i pakalueshëm. Ndaj Juventusit nuk shkëlqeu pasi vuajti dëmtimin që pati në Kavilje në ndeshjen e Shqipërisë me Armeninë. Dhe lojtarët kuqezinj kompletohen në Piemonte tek Torino, aty ku Migen Basha është rikthyer në fush pas një operacioni gjatë. Pra janë 8 lojtar, më fal, kemi edhe tek Kievo, kemi Armando Vanushin, i cili ende nuk ka debutuar, por gjithsesi mbetet një lojtar i Serisë A. Pra 8 lojtarët shqiptarë tek Seria A janë një augur mjaft mirë për të ardhur në kuqezi. Shqiptarët kanë nisur të luajnë në kampionate elitare të Europës, kemi dy që luajnë në Bundesliga, Mërgi Mabraj në Kölnit, kemi edhe Mehan e Paderbornit, kemi Emir Lenjanin që luan në Rene, për të mos folur për treshin e famshëm shqiptare të superklubit zviceran Basel, i cili arriti deri në 16 skuadra më të mira të Europës. 4 lojtarë. Kemi jo tek Basel, kemi pavarësisht se sa janë skuazuar tek Vaduz, na Sera Li është organika e Baselit. Kemi Arlinda Jetin e Baselit, kemi Albiona Jetin që është i skuadrës zinxhir të Baselit, por nuk e llogarita që është vllai Arlindit pasi ende nuk është tek formacioni i parë i trajnerit Paulo Sosa. Por kemi edhe golashnusin më të mirë të kampionatit zviceran, Shkëlqen Gashi. Pra një Shqipëri elitare, një Shqipëri e cila fare mirë mund të ndërtoi 2-11 titullar. Dhe për më tepër, po? Më fal jeton se të ndërpreva, skuadra kombëtare pra baza e skuadrës tonë përfaqësuese përbohet nga lojtarë të cilët luajnë në ekipe me emër si asnjë kombëtar tjetër e grupit ton përveç se të rastit të Serbisë, të cila ka lojtar në për klube gigante të Europës. Pra skuadra e Danimarkës, e cila është konkurrente jonë drejt për drejtë në luftën për të prej biletën për në Francë, pra nuk ka përveç lojtarit Eriksen, i cili luan tek Tottenham Hotspur, në lojtarët e tjerë luajnë në ekipe enigëm, pra. Ndërkohë që skuadra të përfaqësuese, siç e përmendë Erdi, kemi të paktën 8-9 futbollistë në klubet të mëdha, në Serinë A, jo në klubet të mëdha, sepse kemi treshin e Bazelit, si thao Erdi, por kemi edhe Lenjanin në Francë, por kemi edhe djemë që luajnë në Bundesligë, pra një kampionatet më elitare të Europës. Ndërkohë që skuadra daneze nuk e ka këtë luks. Po, ndoshta ky numër lojtarë që luajnë në Itali besoj edhe do shtohet dhe fal ndëmjetësimit apo dhe sugjerimit që jep trajneri kombëtar. Pasi është
ndër tanje të cilët desa edhe Shqipëria nuk ishte ndër më të njohur, por ishte trajnim rendiment, por ekipet që ka stërvitur më pak ka pas rendiment. Dhe për Lilën apo edhe për Vajushin është ishte pikërisht trajneri kombëtar i cili ishte ndërmjetësi dhe ai sponsorizoi. I sponsorizoi për të këto ekipe. Për të promovuar Dicerisa. Ashtu siç në një intervistë ti përmendit italian sa që Gashi apo edhe disa lojtarë, domun diku te 5 lojtarë të kombëtarë shqiptarë mund të ishin shumë të mirë për ekipet si Udinese, Torino apo edhe te Fiorentina, domun ekipet e mes tabelës. E vërtet. Dhe besoj që te kanë ndikuar shumë dhe prezenca apo ndërmjetësimi i trajnerit. Patjetër. Por janë edhe paraqitjet e ekipit ton kombëtar, të cilat japin një shtys akoma më të. Absolutisht, sikur se Cekalleshin shënoi golin në fundjavë në Kroaci dhe mediat kroate thonë që është ndër sulmuesit e ri të cilët janë më perspektive dhe më është shumë potent. Dhe po bën krahasime me sulmuesit e tyre, domethënë është ndër kapakas të lartë teknik. Edhe shumë edhe në një media kroate kishin se sulmuesi i cili në goditjen dhe në mbrojtjen e topit është ndër më të mirë në Kroaci. Jam dakord, edhe me atë çfarë jetoni që kolonia e shqiptarëve në Strina mund shtohet. Çikalleshi është ndër pretendentët kryesorë, është kërkuar dhe nga Sampdoria, ashtu sikurse Amira Brashi Grasshopper-sit është kërkuar edhe nga Torino. Pritet një kalimi shkëlzen nga ashtë tek Lazio, por pritet edhe një kalimi Ledian me mushet nga Peskara tek një skuadër elitare Serisa. Pra, si rral her, shqiptarët thyë një rekord historik me parinë e tyre në Serina. Shqiptarizohet Seria. Shqiptarizohet Seria dhe shpresojmë që ndeshje e radhës kundër Danimarkës më 4 shtator, një datë shumë fatësielëse për ne, pasi më 4 shtator kemi mundur Greqinë. Kemi kryer edhe këtë transferin e burzuar kampionë e Europës, shpresojmë një triumf të shqiptarëve ndaj Vikingëve. Oer Debiazi pas fitores kundër Armenis, normalisht, ndeshja e radhës zyrtare ajo kundër Danimarkës do të jetë në shtator, por kemi një ndeshje miqësore përpara ndaj Francës. I ka mundësitë dhe është shumë herë më i qetë në llogaritë e tij përpara sfidës zyrtare të radhës, siç e thash atë kundër Danimarkës. Mona, do doja mirëkuptimin tënde të kolegëve të përmendja dy fjalë për Xhanet Debiazin. Do t'i përgjigjem edhe pyetjes tënde, një më tepër kuriozitet, është një trajner vërtet i spikatur, ka spikatur me Levanten, me Torinën, me Udinezen, por e veçanta e tij është se ka lindur në Sarmede në Conegliano, rajon i Friuli Venezia Giulias, një rajon i Italisë Veriut në kufi me Slovenisë. Një tokë e cila ka prodhuar trajnerët më të famshëm të Italisë. Ti përmend me radh, kemi Enzo Berzotin, italianin e madh që shpalli Italinë kampione bote në botrorin e Spanjës në vitin 1982, të gjithë mbajnë mend me lullën e tij. Pra, kemi edhe Fabio Capellon, trajnerin e madh të Realit Madridit, të Milanit, të Anglisë dhe tashmë të Rusisë, që edhe ky është i lindur në rajonin e Friuli Venezia Giulias. Por kemi edhe trajnerin Edoardo Reja, Edi Reja, trajnerin e madh të Napolit, Lazios, Hajdukut Splitit, tashmë trajneri Atalantës dhe Xhanet Debiazin. Pra, është një rajon që prodhon trajner të mëdhenj. Xhanet Debiazi është treguar edhe një shqiptar i madh, jo vetëm sepse ka marr pasaportë, ka bërë vërtet një akt që e ka treguar se është shqiptarizuar në të gjitha efektet, mori pjesë tek varrimi i babait të Morgi Mavrajt bashkë me Armando Dukon dhe Alban Bushin, pra i bëri qokat si që i bëjnë shqiptarët, pasi kam përshtimin se italianët janë më të ftohtë në këtë drejtim, a i vëthtoj nga Italia e Veriut për në Istok, por edhe Istoku është një tokë që ka prodhuar futbolist më dhejnë, ka prodhuar Mërgi Mavrajn, ka prodhuar Fatmire Bajramaj, ka prodhuar dhe Adnan Januzajn. Shqiptarët janë me fat që kanë Mërgi Mavrajn, shqiptarët janë me fat që kanë Xhanet Debiazin trener. Më falë, jo ishte një dëhyrje më shumë, me që se në epe të rasë dhe flasim për Mavrajn të angushullëm dhe për të përndrimin jetë të tjatit, i cili dhe në ndeshin me kombëtar pavarësisë, e dinte të dëmën gjendin e rëndurat të tjatit, a i nuk është faqen së moment dhe në dhurat të supergol të cilin në dhe bazim dhe më pas fitoren. Po të kalujem të pjesë e këtyre të Mavraj dhe shokët, nëse në të të shujem këshu dhe më të ka pak të Kosovarët, unë do kisha një... Shqiptarët e Kosovës. Shqiptarët e Kosovës, unë do të fajtë diçka, nëse dhe pjesat që u largua
e shqiptarëve, apo edhe Januze, të di, domthonë të kishte ishte pak më parë që ndonë ndodhja e Serbisë, ta sigurohet që 90% atyre do ishin sot pjesë e kombëtarës. Dhe pikërisht ajo që thatë, ajo pjesa e incident që ishte në Serbi rriti më shumë patriotizmin e këtyre lojtarëve. Dhe them që në këtë situatë të cilën ndodhemi janë pikërisht lojtarët të cilët po luajnë dhe japin zemrën në fushën e lojës për Shqipërinë. Është vërtet ndërsa për ta çuar deri në fund përgjigjen e pyetjes tënde Monat, po ndaj Francës luajmë më 13 qershor, një miqësore e Luksi, një miqësore në të cilën Debiazi mund të përgatisë formacionin anti-Danimark. Edhe në këtë miqësore Shqipëria mori një rezultat mjaft pozitiv, barazuam 1-1 në Rene. Shpresojmë që kjo ndeshje të jetë një vitrinë e madhe për futbollistët kuqezinj për të bërë atë hapin e tyre cilësor në karrierë, por shpresojmë që fushata anti-Danimark të jetë e përgatitur sa më mirë pas duke patur një miqësore luksi me një ekip kaq të madh si është Franca. Shqiptarët shkojnë në Kopenhagen pas një lloj ndjenje inferioriteti, madje siç tha dhe Leonida. Shqiptarët tashmë luajnë në kampionate më cilësore se sa Danimarka. Nuk është më Danimarka e Peter Schmeichelit, është djali i tij në port, nuk e ka kurr emrin e fjatit, nuk është Danimarka e Laudrupit, nuk është Danimarka e Elkerit apo e Soren Lerbit. Kemi Danimarkën e Eriksenit, lojtarit të Tottenham Hotspur, kemi Danimarkën e Kjerit, një lojtar të ish Palermës, është një Danimark shumë normale, për të cilën besoj se Shqipëria i ka gjitha mundësit marrë një rezultat pozitiv. Edhe UEFA Monat, e kemi kaluar Serbin në renditjen UEFA. Kemi kaluar disa skuadra shumë të rëndësishme me paraqitjet e fundit, ne kemi bërë progres të jashtëzakonshëm në drejtim të klasifikimit të UEFA-s, pra kemi kaluar edhe Serbin tashmë, një Serbi që për mendimin tim ne kemi folur edhe në fillim të eliminatorëve, unë konsideroja pretendente kryesore pas me grupin që kishte pas Portugalisë si kogrupi, mendoja se Serbia do të ishte skuadra e cila do të pasonte Luzitanët, por dua të dal aty që ne kemi kaluar skuadrën serbe edhe në renditjen e UEFA-s, pra ne kemi bërë një progres të jashtëzakonshëm dhe tashmë mund të përballemi me çdo lloj kundërshtari pa patur asnjë lloj kompleksi. Më fal një ndërhyrje Monat. Po. Kemi hequr trajnerin e Armenis Bernard Chaland, kemi hequr trajnerin Paolo Bento, trajnerin Dik Advokat, shpresoj që ta ketë radhën trajnerin Martin Olsen për të hequr nga Debiazi. Falë të punën të trajnerit në media italiane, po vlerësohet shumë punë e Gianni Debiazit, madje në disa media shtirur si analist sportiv, që thotë përveç se kemi ngritur atë, kemi dyfishuar kartonin lojtarëve, besoj edhe Debiazi është rritur gjithë më shumë atë për reputacionin si pjatë patjetër. Shumë skuadra më të mbaruar kontratë nga Shqipëria e parë që drejton dhe një kombëtare. Po sigurisht. Dhe po drejton skuadrat italiane të Serie A, besoj se presin në momentin që të mbaroj kontratën me Shqipërinë dhe të bëjnë ofertat e tyre. Duke qenë se jemi në fund të emisionit dhe e kemi të pamundur ta vazhdojmë për shkak të minutazhit, vetëm me një fjali do doja, meqense jemi pikërisht në këtë temë, jeton çfarë presim nga gjykata e arbitrazhit në Lozanë më 17 prill. Me një fjali. Nuk është jam shumë optimist dhe maksimi i mundshëm do ulet apo do hiqet gjoba vën nga UEFA. Po çfarë presim nga ky vendim? Unë do them që sido që të shkoj ky vendim, edhe qofse qëndron ashtu siç është, Shqipëria mendoj se ka të garantuar play-offin. Leonida? Të jemi realist, personalisht pres shumë nga gjykata e Lozanës, në kasi do me thonë, pasi këtu do të bëhet fjalë për dy çështje, të cilat kanë shkuar deri këtu sepse apeli ka dhënë vendimin e vet dhe dy shkallët e tjera po gjithashtu dhe ajo të tyre pas. Por tashmë do të gjykohet. Nëse do të jepet 3 pikëshi Serbisë, situata do të rri kështu siç është ose 3 pikëshi do t'i kalojë Shqipërisë. Unë besoj se kanë dalë nga këto të treja ano nga ana e 3 pikëshit të Shqipërisë, sepse ajo është një gjykatë e pavarur e cila nuk merr udhëzime nga asnjë institucion tjetër, është institucion i cili vendos vetë dhe janë gjyqtarët të cilët nuk janë vetëm gjyqtarë futbolit, por e marrin çështjen në kompleks. Ne përfaqësohemi nga avokat të shkëlqyer, të cilët kanë marrë përsi për çështjen dhe besoj dhe shpresoj shumë tek një 3 pikësh i mundshëm i rikthehet Shqipërisë. Pra
Dhe me këtë tre pikë shmonat në falësit për ndërpres, ne me një tre pikë shtë mundshëm, pra ne nuk luftojmë pra të që thaoj erti pak më parë për një vënd në play-off, por atere jemi pretendentët kryesor për të prejnë bilet direkt në grupë. Atere me fjallën të ndë mbyllim këtë emision, kemi diskutuar për 2-3 argumenta që nga Superliga, për të vazhduar me paraqitjen e legionarëve tan dhe pa harruar këtu të prekim edhe performancën mjaft mirë të kombëtarës son, sidomos në ndeshjet e fundit. Falenderoj të ftuarit të mbrëmjes së sotme, Jeton Rexhmati, faleminderit Jeton, Oert Ulçini, faleminderit Oert dhe Leonida Musaj, faleminderit Leonida. Faleminderit Umanat. Të nderuar teleshikues, unë ju lë takim të hënën e ardhshme, deri atëherë, natë mirë.